Filloj me recetën. Sot kam përzgjedhur me përgatitje një recetë të tushijës me domate, tipër e mirë edhe e shëshme. Fillojmë me domatet, i pastrojmë edhe përzgjedhim domatet që janë më të forta. I shpojmë në disa vende, edhe të gjitha do i rendisim nëpër kavanoza. Unë po e përgatis pra pak sasi, por ju mundeni e përgatit më shumë nëse ju pëlqen receta. Është turshi e cila përgatitet shpejt lehtë edhe mund të konsumohet pas 3-4 dite. Përpos domateve, shtojmë edhe speca për t'i dhënë shije edhe më shumë turshies. Të gjitha domatet i shpojmë në disa vende. I rendisim edhe po e vrini që kam përzgjedhur domate që janë pak më të vogla, kështu më shumë domate do të mbushet kavanoze. Tash vazhdoj me përgatit lëngun. Në tenxhere hedhim 1 litër ujë, 4 lukë të gjelës me sheqer, 3 lukë të gjelës me kryp, 60 ml uthull sallate 9%, edhe tash presim që të filloj lëngu edhe të vloj. Në momentin që vlon lëngu, kështu të nxehtë, e shtojmë tek domatet. Shtojmë pak biber të zi, pluhur ose biber të zi kokra. Edhe pastaj e mbyllim me kapak. Pasi ta kemi mbyllur mirë, atëherë vazhdojmë edhe e lam, pra që të vakumohet mirë po gjithmonë duke e mbuluar. Pra me 1 kg domate kam përgatitur këto 2 kavanoza, 3 deri në 4 speca, edhe tash i mbulojmë. E la kështu deri të nesërme ose deri sa të ftohet turshia të rësesht, pastaj e shikoni a janë vakumuar ose jo, duke i bërë testin pra me dorë, edhe mund të ruani turshien për dimar ose mundeni me konsumu pas 4 deri në 5 dite, kjo do t'jetë gati edhe bëhet e mirë, mundeni me provu tash nëse ju pëlqen receta. E ruani edhe për dimër, pra do të përgatisni edhe shumë receta të tilla të mira të shëshma. Provon edhe ju, edhe besoj që do t'a pëlqeni. Mirëmbeqi deri në receta tjetër të radhës.